Presidenti e Kosovës e Vjosa Osmanin bisedën që ka pasur në Atlantic Council ka thënë se procesi dialogut mes Kosovës dhe Serbisë është shumë i rëndësishëm dhe duhet të përqendrohet tek njëja reciproke si synim final. Ajo tha se termi normalizimi raporteve është përdorur nga Bashkimi Evropian për shkak të pozicionit neutral. Megjithatë ajo thot se përderisa ky proces është për të normalizuar raportet mes Kosovës dhe Serbisë, i njëjti proces nuk duhet të shfrytëzohet për të normalizuar Vučićin, në sensin e të bërit që ai të duket një politikan pro-european. Presidenti u shpreh gjithashtu se Vučić nuk është një i tillë dhe se çdo veprim që bën e bën prej një politikani autokrat.